Sigurisht shikuesi dashurin zonë që tema javës këtë herë ka të bëj me sezonin e radhës së Big Brother VIP Kosova që do të nis me kismet të hënën e 17 nëntore. Në zemër të Kosovës, aty ku qetësia e natyrës takohet me finesën moderne. Çdo detaj është menduar me kujdes, mirë se vini në villa Teastra, të cilat gjenden në shtras të Kaçanikut. Imagjino të zgjohesh çdo mëngjes mes qetësisë dhe elegancës. Villa Teastra në shtras ofrojnë hapësirë dritë dhe rahati pa kompromis. Me pak fjalë, këtu fillon jeta që keni ndërruar. Pushimet të paharuara ju presin këtu. Rezervoni tani Teastra e shijoni luksin që meritoni. Zgjedh dent EOS për një buzëqeshje që ndriçon. Unë e bëra zgjidhjen time e jam duke ndriçuar sigurisht me shërbimet që mora në dent EOS. Bën punë shumë madhe, po ka dëshime që ndru jashtë. Deri tani u raportuam për gjithë shka tjetër përveç për datën e saktë. Për shka ke i që ty na i kanë? Apo ta kujton burgu na i kanë? E ty na i kanë? Po, bëhet fjalë për edicionin e 4 të Big Brother VIP Kosova, i cili do të filloj këtë të hënë, pra me 17 nëntor. Kjo do të jetë një fillim i një rrugtimi që urojmë e shpresojmë të jetë shumë i gjatë për banorët. Në Zoom ko pas kohë në epizodet e kaluara ju ka njoftuar për detajet shtesë të këtij formati, duke ju treguar edhe prapaskenën. Edicionit të radhës të Bigut të Kosovës. Duke filluar nga banorët e deri tek ambienti shtëpisë më të madhe në vend. Ti je mirë. Producente do të jetë sërish Olsa Muhameti, teksa Jonida prap do jetë në krahun e Alaudin Hamitit. Ishin dy prezantuesit e njohur shqiptar, ata që kanë ndarë detaje për gjithë fansat e këtyre formateve, që sezonin e re mezi e kanë prit. Zoom sonde detajet më të voskla sa i përket së kastit të pjesëmarrëve të cilët premtojnë se do të jenë zjarë. Pra, aventurat nuk kanë të ndalur. Tashmë janë bërë publike dhe disa nga emrat e banorëve më të rinjët të Bigut Kosovës, e që janë Shkurte Haxhiu, Mentor Haziri, Brikena Selmani, Benita Zena, Edita Abazi, Sasa Hota, Bale Huduti, Zamfina Ismaili e të tjerë.
Jam gazet. Po përflitë që ferma VIP ishte vetëm fillimi për të dhe se Nur Al-Kazal do ta kemi përsëri në ekran 24/7. Emra që ende nuk janë konfirmuar, por që po qarkullojnë në mediat rozjanë. Linda Ray dhe Bia Khalifa, që thuhet se do jenë banore këtë sezon. Edicioni si vjetën po pritet me padurim nga publiku dhe zbulimi datës ishte vetëm hapi parë drejt asaj që do t'jenë momente dhe surpriza gjatë spektaklet. E kur jemi te kariga opinioneve që japin mendime, shpesh din me u paragjyku prej banorëve. Nuk ka ende informacione sa do t'jenë të njëjtë, pra Olta dhe Milaime apo do të zëvendësohen me dy të tjerë. Me pak fjalë, pritjes po I vjen fundi, qëndroni në ekran të hënën e 17 nëntore.